Rreth 400 familje në fshatin Kloc të bashkisë Maliç jetojnë mes problematikave që nga ana e pushtetit lokal duket se janë zgjidhur në mënyrë të pjesshme. I vetmi investim serioz i para disa vitesh, thon banorët, është rruga që të çon drejt fshatit, por edhe kjo e fundit po degradohet. Investimi u la për gjysmë, duke mos përfunduar rrugët e brendshme të fshatit, të cilat mbulohen nga pluri në verë dhe balta në dimër. Shumë jam në premtime kanë bërë, pak kanë investuar, jo shumë. E kam vetë atë lampat, e kam bler vetë cilësore dhe ekziston ndizet, vetëm kjo lampë këtu. Po të vish natën këto, tëra këto asë një nuk ndizet. Po kanë të bëhet balta në, po. Ju vjen kesh që nuk janë bërë investime si duhet? Po na vjen, po se gjejmë dot. Jo, të gjithë fshatit nuk është bërë, është pjesa këte. Kompleti kanë dhirë në lumë poshtë. Ndërkohë pjesa me madhe familjeve të këti fshati vuajnë mungesën e kanalizimeve të ujrave të zeza. Edhe për këtë banorët shprenë se lidhja e tyre nuk është bërë për të gjitha familjet. Problemi kryesor që janë ujrat të zeza për fshatin. Po si s'na vjen keq? Ne kemi bërë kërkesë, për shembull, ky kanal, kjo rrugë këtu që shikon ti këtu. Që është ky kanal i vaditës. Tër dimri ky rrymë ujë. Bien shira për ky rrymë ujë. Premtimet kur vinë votimet, shikojmë. Si pas banorve, fshati Kloc ka të njëjtin fat si fshatrat e tjerë të Juglindjes, ku investimet e pakta bëhen vetëm në prag zgjedhjesh.